Mirë se ardhët në Startup Grind, thamë është edicioni 6, na vetë se bom një parahyrje dhe sa u përgatitëm teknikisht, ju falenderoj shumë për këtë prezencë, po besoj të madhe numër, është një kënaqësi e veçantë gjithmonë kur mbledhemi bashkë, sidomos në këto takime, të cilat realisht nuk kanë ndonjë përfitim shumë të madh direkt, mirë po më thonë drejtën kënaqëm kur shoh që kemi një komunitet aktiv i cili gjithmonë ka qef me marë pjesë dhe me thjesht me të ke fundit me qeni në glinëzimi mi në së nesh. Për pjesën e asaj se qka është Startup Grind dhe qka realisht synon me rritë këlloj aktiviteteve, se falim pak, edhe pa dashtë me hupë shumë kohë në kësha me dalë të mësafiri ju një radhës, i cili në kanë dëmru shumë me prezencën e ti sonte. Fatkesisht, po thamë, është hera parë që në një cëkë, për këta jemi pak është dashtë ma herët me qenë, mirë për gjithë se nuk është kur vonë, për shkak se besoj fuqishëm që ndime, ekspertiza e ti ka në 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 rritë shumë, me në njëve si qandër inovacionit Kosovës, po edhe në bashkëpunimin mes institutit në këtë rast edhe qandrës tonë, gjithmonë në të mirën për mërësimit kushteve për të bërë biznis. Unë kësha dashtë pak është një praktikë me lezu shkurtimisht një CV, se se mojë me në krejtë. Lumire, momentalisht është drejtari institutit Riinvest, është institut e më vjetër think tank në Kosovë, ka një numër prej 25 antarëve, më thonë, nëse kujtuzve. Ju është bashkan gjitë institutit vitin 2005 dhe që prej atërë është jam vazhdim të sa mundime, lëbime dhe projekte zhvillimëse në Kosovë. Pas përfundimit të studime, pas diplomike në Prishtinë, mirë në gjashtën ka një master degree from Staffordshire University in UK, tax moral është tema. 2013 në pashtu në Staffordshire University ka titullin e doktor i shkencës në ekonomi, pashtu në fushën përthanë Determinants of Business Tax Evasion and Transition Economies. Është ligjerus në Riinvest College në Microeconomi, pashtu në është antar i boardit në Kosovo Foundation for Open Society, dhe për ata që krejtë ndihim është kontributor në shkrive në KohaDitore, po është mjaft aktiv në për një debate. Kështu që me një aplauz, falenderoj për prezencën dhe një salve. Është ndoshta një praktikë, unë Startup Grind kemi ftu gjithmonë në mars për me folë, ndoshta gjithmonë për atë pjesën e ndërmërsisë edhe për vëmë në tyme. Mirë po, shumë pak kemi folë për ato qka është në kompozicion një ekosistemit. Dhe me qëllim kemi zhjën juve dhe institutin një në këtë rast për të folë pak më shumë se cilën, ndoshta, qka për një institutin fillimisht me për dhe rolin e institutin për të zhjën një ekosistem që ndrëmë shumë. Shë që një falimderi, mirë. Falimderi shumë, Uranik. Falimderit gjithë për pjesëmarja. Është knaci shumë me ndonë mendimet me ju gjithmonë, edhe është përgjithsin kësi formati, ka shtë matë. Do të provojtë jemë sa më i hapën, edhe sa më përshkrus. Unë jam pjesë e Riinvestit që edhe dvite dhe kua përshkon shpejtë. Edhe dvite në transicion për pjekë e zhvillimit ekonomik të Kosovës është një eksperiencë me shumë ndryshime, dhe përsa në ka ra më marë me pjesë e Riinvestit gjithmonë me projekte më ndryshme, prej energetikës në kujtësi, prej kujtësis, në budget, pri budgetit, në privatizim, në qështit më aktualit të ekonomisë Kosovës. Riinvest është një think tank, është një grup kryesisht ekonomistëve të Kosovës, i themelu mënimi në 1995, shumë e arët, si vjetë i bëjmë 20 vjetë, kemi 20 vjetorin, jemi më i vjetëri jo vetëm në Kosovë, në shumë vendve të rajonit, dhe ideja ka qenë të promovojmë ndërmarsinë. Pra, jo drejt për drejt në përmjet asistencës të bizneseve, për në primjet analizimit të politikave ekonomike dhe sistemit ekonomik në përgjithsi, për të dhënë rekomandime, po dhe për luajtur rolin e një farë watchdogut të aktiviteteve ekonomike në vend. Ne kemi 25 hulumtus full time, gjithë mund janë 3
të shkullum kryesisht jashtë në fusha më ndryshme të ekonomisë, cilë të punoj vazhdimisht pra në këtë promovim. Aktiviteti jonë kryesor është avokimi, kur po thamë avokim ne bëjmë angazhim aktiv në temat më aktuale ekonomike që i ka Kosova, kemi po vazhdimisht, kemi marrë me çështën e privatizimit që ka qenë shumë e rëndësishme për Kosovën, me çështjet të privatizimit të ndërmarrjeve shoqërore, po ndërmarrjeve publike, të PTK-s, të KEK-ut, të aeroportit, mirë me dhe sot se kësaj dite, me qeverisën korporative të bizneseve, më e rëndësishme me ambientin biznesor në Kosovë. Në 15 vitet e fundit, ne vazhdimisht kemi zhvilluar anketa me biznesin, kryesisht nga 600 biznese në Kosovë. Madje tani jemi duke punuar në një platformë disminuese të dhënave, dojmë bëjmë publike, open source për gjithë. Kështu që një pasuri që dojmë ndonë me tjertë, se kemi aty po na rrim në sovera tonë, nuk po mundemi me shfrytëzu se s'kemi kapacitet dhe jemi vetëm 25 vjet, kështu që dojmë hapur për krejt Kosovën, jemi duke punuar në programim edhe në një farë dizajnimi të mirë saj. Pra jemi marrë me ambientin biznesor në Kosovë, jemi marrë dim si janë rritë bizneset kosovare prej 2000-s e kënej. Mire me gjithashtu përveç avokimit të që është ekonomike, që janë të leta të dorën zemër, nuk janë të leta, janë të fështira, duhet me qenë politikisht korrekt, ndryshe duhet me bisedu me ambientin në Kosovë, me shoqërinë përgjithësi, ndryshe duhet me bisedu me në investitorë të jashtëm. Gjërat negative që i thu në ambientin këtu të brendshëm, para investitorëve zgjuan me thonë se është vetvrasje, nuk është interes. Por edhe është diskutim që prej tema ndryshme, prej afirave korruptive dhe të çështjet më të ndihshme të pronës publike edhe pronës private për gjithësinë Kosovë. Mire me gjithashtu me zhvillimin e tregjeve, ne angazhohemi për vojën tonë në zhvillimin dhe afrimin e bizneseve bashkë. Kemi punu në sektorin e hortikulturës, kemi punu në sektorin e turizmit dhe punojmë në turizm në regionin e Pejës, Dugazhinit, kemi punu në food processing, në procesimin e ushqimit, dhe do të kyqemi shumë shpejt me siguri në sistemi shëndetësor privat. Kësë është një industri që kemi konsideru që ka potencial. Kemi punu edhe në ICT gjithashtu, këto janë disa fusha procesimi ushqimit, turizmi, ICT-ja, janë potenciali për Kosovën që i kemi konsideru vazhdimisht në për vite, janë sektor të tregtueshëm, se neve nuk na duhen sektor që s'janë tregtueshëm. Na duhen sektor që duhet mi tregtu me vendet tjera, në njërë që me përmirësu një farë bilanci tregtar që kemi të rënduar në Kosovë. Dhe në fund është një pjesë shumë e vogël aktivitetet tona që është atë çfarë bëjmë, për çfarë jemi eduku si ekonomistë, është studimet akademike, publikimet akademike, shumë pak atraktive për Kosovë, sepse nuk ka një komunitet të shkencës zhvilluar shumë, dhe shumë pak dhe të qëndrushme financiarisht me të drejtë. Pra ne jemi reorganizatë jo qeveritare, funksionojmë si një organizëm i pavarur, me një qëndrushmëri të mirë, dhe po besojmë me një reputacion që kemi ndërtu në për vite, që është do është me qeni kujdes shumë, sidomos në qështjën e pavarësisë të mendimit, është me rëndësime po me qeni pavarur, edhe mos me brengus shumë për konsekuencat e asaj që fari thu, shumë alet, me bo afrime, flirtime, me qështë ndryshme të rëndësis, po është gjithë po ma fagjate më që ndryshme me pas një farë pavarësie që duhet me rujtë. Kjo është Riinvesti. Fërëndim, nështëta për mu lidh me punën edhe të Riinvestit, po paka shumë edhe me ju personalisht, dhe më thëmë, pse zgjatët këtë punë, përshkak se ka qenë i rukëtim, po besoj edhe i gjatë, edhe i punës të tonë dhe akademike, edhe pse unë dalën me shta bashën këtë fusha, ka qenë diçka tjetër atraktive për juve, gjatë studimeve, për, apo rjasë shumë puna, paka shumë të ka drejtume dhe orientime. Po dojmë me të njoftë pa, për pas të asaj onës tjetër që e dini dhe shumë në shta dhe njetën publike. Se është një rrugë gjatë studimeve, po besoj, edhe e bëm një test, këtu e pomë që shumë për të një studentë, edhe gjithmonë në këso takimena e kërkojmë atë pikën këthes, ndërshëta qka e përcakton një prijetë studentit, ku përcaktohet e armija dikujtë, dhe më thonë, a kërkon apo puna të drejton, pak një përvoj personalit, ndërshëta gjithë prijetë studimore dhe i në doktoraturë dhe i në punë profesionale. Me shumë kënësi, në qenë se nuk më pas rastin me shpëllosas njëherë. Në premier, në emision nuk intereson kujtë që është e arro, të intereson me folë për një temë sakdume. Unë nuk unë pas në italian kërë njëtë, nuk unë me sportës përveç shahot, sportet tjera i kënë pas vesa për sy e faqe. Talentin e vetëm që i kënë pas shkrimin.
kom ditë me shkru, po këtë ditë e shkrumit kom kultivu me lezim, do me thonë kom lezu shumë. Kjo korma ti për prej një background i familjar, nana ka qenë e punësu me një institutin albanologjik, edhe më ka pru vazhdimisht libra, do me thonë ka qenë shumë e zakonshme pas libra, edhe me lezu, edhe me detyru me lezu, edhe shkrimin e kom pas të zhvillu, për talin të tjera jo. E, angazhimin e ekonomi ka qenë shumë vera si shumë, do me thonë. Dere dy javë para se më regjistru në fakultetin ekonomik në UPO, në kom qenë në kurse për elektro. Edhe kjo ka qenë një kompromis me familjen, cilën vazhdimisht kanë dashur me shku më bo mjek. Edhe kjo ka qenë, duhet thonë, është e njëtë, po shumë familje kanë qenë me po mjek, edhe arsyetimi ka qenë ekonomist, më shko se ka shumë ekonomista. Edhe nuk e, shqo, jëmë pregadit për elektro, dy javë para kalimit elektro, së kom kalu ofër fakultetit ekonomik, në një kalim shumë të lejtë, se kërë ishëm për me donë shesh, edhe, në kafeteri tjera aty, edhe rastësisht fakulteti ekonomik mu duk i bukur si ndërtesë, edhe qendër ofër, edhe sa shumë më mirë se sa tekniku qenka, edhe shkova në shpime vendimin që e tash për qenë drejt, për pak e menova vetën si ekonomist. Për një marë shumë të vogël e menova vetën si ekonomist, mu duk mirë, shkova në shpime tash do të bëm ekonomist. Në e se ajo fara da koma e fillimit, po lidhe e me ekonominë është shumë e rastësishme. Edhe asë njerë me ndu me para dy javë se fillimi studimeve. Jam regjistru në fakultet ekonomik, kam qeni 271 në listë. Shokët e mitë klasës që ishin me provime kalu, se ishin dalë listë parë, se ishtë koha intervenimeve, ta është konsiderani 2001 e të para, miru pranova dy kur në mes. Edhe i përfundova studimet i dyti prej gjeneratës, kam përshtypjen në kohë shpejt. Kër i përfundova studimet e ekonomisë, me ta në kohët panikës pa punë. Kom qëndru 8 muaj pa punë, edhe kjo është periuda ma shtirë që studenti përfundon studimet. Edhe po flasim për një kohët pas luftës, kur kishe mundësi shumë me qëtë punë, ma ndryshe prej tashë, se kishë organizatë ndërkontare në Kosovë, kishë punë për përkëthysë, kësha punu në dërkohë edhe si kamarierë, edhe kësha punu në dërkohë edhe si përkëthyse dhe gjana tjera për me finansu studimet e mija, unë nuk më pas një për ekran familjar të pasën kanë qenë ashtë mësim dhansë, në më thonë, në nivelin e Kosovës. Edhe kjo ka qenë një farë forme e vetë edukimit punës, edhe me kuptu që në që gjavës, në qafës e tënë, me më rritë që ka dush vetë, s'ka me ardhë një farë fuqie, ajo është. 8 muaj pa punë, edhe kjo që më reinvest. Puna jam e parë edhe fundit është reinvest. Po nuk di unë diçka tjetër. Me siguri me dorë për reinvestit, në mes pa fund nuk di që. A, peta dhe, po nuk... edhe me kjo që më reinvest, hapën më si të reja. Reinvest është gjithmonë e ka pasë e ko shyke të idejnë e aktivizimit njerëzve të ri, edhe është prej organizatave të para që unë i futem, do me thonë, rangën më tullt, për 5 vite më rrinë në pozitën e drejtorit ekzekutiv. Edhe prej 2010 jam drejtor ekzekutiv, i kam edhe 4 vjetë mandat për me përfundu këtë pjesën e ekzekutive të reinvestit, po ka që një farë ngritje graduale në reinvest me një kolektiv të shkëllqyshëm, do me thonë, njerës shumë të hapën, me dirë të hapën, a ki pas një problem të afrojnë dimojnë, kështu jemi ngritë. Ta shtrymi a ma madhe, me thonë drejtën, ka që një fat i madhe i bursës, dy bursave rënë, në studimet e magistraturës dhe doktoraturës në Angli. A, kur kom shku për e të parë në Angli, ka qenë një farë thymi e kështu dhe madhe kulturore për mu. Njerës të Prishtinës, na nuk i nga mësu asë me nejtë gati vetit për rëshim, edhe jo me jetu vetë i konë ljarkë, kështu që ka fillu në 2005, ka qenë kukalimi në Angli, një vjetë e disa mujë për magistraturë, më pasu këtheva, thash për përfundoj këtu me kashë, nuk du me vazhdu më tutje. Pauzova 3 vjetë, edhe kësha nevoj me mri dhe një objektiv tjetër. Edhe fillova me doktoratur. Në 2013 kam doktoru, në temën e evazionit taksave, në venet e transicionit, në 26 venet e transicionit, është një studim bukuriri, e tash kush bodhe aktual, me qenë se taksat për i vjedhe krejt, në nëse se li ven, nuk e në veç në vetë. Edhe këmë analizu se si ndërmarit të vogë dhe të mesme, kush vjedhë për i tëne, si duhet më qasë këtë probleme edhe më përmirësu, për dhe rekomandime. Tashti, kjo ecje, kur të shikojmë bërapa, që është paka shumë krejt shkollë kati, për i klasës 6 dhe deri tashtë, dhe me më thonë dikush apja njës prej fillimit, për i klasës 6, me siguri nuk ja kësha njës.
ka pas shumë rasi edhe ka pas fat, po unë me thonë drejtëm ati për jumë dashurun punën e ekonomisë të e batë punë. Edhe këtë dashurin e ekonomisë që e konë kultivu, ma është bo të engarku vetën ma shumë gradualisht. Do me thonë, dhe rison fillim ka qenë shumë absurde në ditë e parat punës që me punu në të orë, një orë ma shumë se titë. Gradualisht e konë kuptu që pa baj ka me punu në një orë dhe dy orë. Edhe ku marrë pikën që ka bo me punu një vjetë, i tonë pas një vikend pushim. Qëtu unë e dilë e vazhdimisht. Milano, gjithmonë e bëmshyrë. Po punë. Edhe ku marrë me një pikë që në momentin që të hapën dyrë të mundësit me bo diqka dhe me bo një stabilitet, duhet me bo një balans tash pak me pjesën tjetër tjetës, mësë me bo shumë workaholic. Se s'ka kuptim, me shku i lodhë, mësë me nejtë me njerës tjerë, kjo është dhe me thonë që ta duhet me hek punën, me rikdorë prej punës, po duhet me gjithë një farë balance, një farë knashmërie. E këtë knashmërie nuk këmë gjithë, të thonë, hajtë s'pe kry një aktivitet, lirona prej ti, se nuk e funksionon kështu, që ose kry një aktivitet, me siguri ka me pasu tjetëri, që ose ke kry mirë, që ose s'pason tjetëri, se ke kry mirë, dhe me thonë. Dhe me thonë, aktivitetet s'ka në në orkor, e dhja nuk është qysh mi kry aktivitetet, është qysh mi dasht aktivitetet, qysh mu dashurun që atë punë që ti e bën. Është s'kam formulë magjike, edhe nuk po thëmë që është puna krejt rrugë me lulla dhe që është e letë, ka me qenë shumë e shtirë, por kom provu me si një farë balance mes punës edhe jetës edhe shkrimi gjithmonë, për atë arsye është shkrimi në KohaDitore edhe aktivizimi në Facebook, Facebooku më ka dhënë këtë mundësi me shkru, për atë arsye jam aktiv në Facebook, ma ti për bileta shkoj para pëlqej ma ti për Facebooku, me thonë drejten se këto parasitit komunikimi, se komunikimi ka qenë një dopsi pak e jam ja madhe, kam qenë majnë ngurë gjithmonë, është ashtë më shliru pak, me bo prova para pasqyres, dhe me mësu të qëka, mi njovë dopsit e tua, nuk është marrë mi njovë dopsit e tua, është shumë mirë, edhe me i zhvillu këto antë pozitive që se zile ka një talent i këtë. Përdu pak nështë ta me i rritheksu 2-3 sendet që mund pëllqyre në cilat besoj shumë, është pjesa e rasisë. Mirë po të rasia besoj personalisht ka dhe në qka është qyshe të rajtën të atë mundësi transseshme cëllat afrohër të shumë vend e mbyllu në ndirë edhe është një pytje cëllë në bëjë edhe me mësafir tjerë edhe të këta ndërmarë cëllë tjenë së është qka të shtymë ty për me nërë hapin cëllë në nërë ose të më nërë vërën shpesh. Unë besoj që shumicës për neve në avinë mundësi cëllat e në trastit edhe shpeshen është ta i ka një një, po është kret ajo se qyshja o qelë dhejnë edhe qyshja i lenë mrena. Edhe në përqe edhe një diçka tjetër që tha në punën ekonomistin, në këtë rast jë dashuru duke punu. Në fakt, besoj që kjo është qelë si suksesit, se dhe më thonë shpesher dashuria që kemë të parë është e mirë, po më nësë të një villën më të zbejë, përse e kunder ta është ma fa gjate, edhe në të kundërtën është diçka që si do mos të ndërmarsit e vrenë, se fillojnë me një ide, mirë po punojnë atë shumë mëso që. Po du, para se me dojnë ashtë atë e qashtjet pak ma madhore, ma si kemi një audiencë po flasë dhe sot, po sigurisht edhe ata që kanë me po kresisht të re, të ledzime dhe të shkrimi. Është një bindje po mduke që nuk ledzohet shumë. Dhe kjo e fështirëson punën e dikuj që mirët me shkrime, si da mos për me kryu një mas kritike, se të ke fundit qëlimi për me shkrujt është me kryu një mendim, ose të ke fundit edhe me marë një mendim kritik tjetër kujt. A dhe kura ja, kjo ka një herë kur është një titull që ke qitë Facebook, edhe merë komentet që nështë asë kanë lidhje me substancën se e kam parazgjiku titullin ose në titullin. Shpesh do dhe me portale edhe me diçka tjetër edhe qysh ku e gjenë është atë vullnetin që prap me shkrujt me gjithë këto nështë po thëmë, s'pithëm shtirësi po të i ditë këtë realitet tonin edhe në ka shpres që kemi me fillu me lëndzu në jenë pak ma shumë tashti tashti unë kum një shok jemi thotë do të me bo një test, me shku në sesin në shpi, në Kosovë, me trokin dherë, me thonë gjema një lapsë dhe një fletore, dhe me pritë sa po i sielin, dhe në pritë të nëse. Lapsë dhe fletore, dhe gazeta, nuk është pas gazeta, dhe me thonë nuk është pjesë e kulturës. A jemi mrapa, që zese, a jemi të jetë mirë? Absolutisht.
shoni edukimit ana ka fillu 40-50 vitet e fundit, no, ina, do të thonë të fol me, me pak vjet, ende jemi në gjeneratat e para të krijuar të mësim thonësve me gjithë defekte që kemi në sistemin edukativ të Kosovës, për cilin mujmë e folë dhe ma vonë, ku edukojmë, po saftësojmë. E që problem bazik. Të na, jemi shumë prirë mas diplomave, po ju pas aftësis, e përfundon fakultetin me diplom, po s'ki asë një aftësi, ani pse ki kry kontabilitetin, zdi me mojtë kontabilitetin, për shambull. Këto është problem pak ma i thirë. A dhe kura jona prej komenteve, ose mos pajtimeve, jo, në portale nuk i lezoj heq komente, se aty ka komente, ka makin të një farë vërere negativ, pa varsi shka thë. Dhe me thonë, edhe ka pas rase për krime të Serbis, ki pas komente negative që kam folë, dhe me thonë, që pa folë, po ka dhe ba, jetu lezu. Aty nuk është, edhe në rase ekstreme ka të tjilë. Unë besoj që, tashti, lezimi edhe shkrimi, janë jo ndërlidhura, po janë një farë forme ushqyse e vazhdueshme dhe informatës të dhënë, se tashti me dalën me folë për ekonomi me dhënat para 5 vjetëve nuk është dhe shumë atraktive, dhe të vazhdimisht duhet me ushqy vetën me informacionet të reja. E kur po thamë me ushqy me informacion, nuk është me marrë një libër, ka një në ndryshme të marrës informacionit, filmat për shumë, është briljante, aty lexon ose ndëgjon diçka, dokumentarët, prapë një mënyrë briljante e majtës vetit aktiv, si të mos tash në pjesën e një zhvillimi e nërë ku te selekton edhe informacionin që dërë me ushqy vetën, s'ke nevoj me ta servu as kush, dhe më thë një hapa në drejtim. Unë kësha thonë që vazhdimisht përveç që duhet me lezu artikuj shkurt, sa ma tepër informativ, në njërë nështë edhe fotografikës, dhe më thonë që me shku tash me lezu detajisht ka ka shku një artikull i qanë, se në shofë se janë interesante e studian ma tepër edhe temën, në atë farë fenomenin e Wikipedias, ku fillon një teme, ku me ditë ku përfundon, po thamë, duhet me qenë sa më tepër aktiv në ushqimin e vetës me informacione. Ushqimi e informacioneve fillon tani me ndihmu edhe në artikulimin e argumenteve dhe në prezentim që është fazë shumë kozmetike se dhënies së idesë. Është gjithsesi e rëndësishme shprehurit edhe thjeshtëzimi. Do të thonë thjeshtëzimi është forma më e avancuar e komunikimit me njerëz. Do të thonë nëse ti nuk je në gjendje me prunë në diskutim bazik një temë shumë të komplikume, atër s'ke bo kërë qohë. Ekonomia është shumë e komplikume, në të në zemër. Në të qohë se ti delta është në televizor edhe folë për qështje të GDP-së, e qështje të inflacionit, e qështje shumë të komplikume për një publik bazik, atër s'ke bo gjohë. Dush me përkëthy pra në një gjuhë shumë të koptushme, dhe më thonë. E po për me bo këtë duhet shumë, duhet me marrë me atë punë. Normalisht, po thajme, kjo pjesa interpretimit ekonomik në buron edhe prej punës që mirë. Unë fillim e përmenda diversitetin angazhimit prej kujtësis në energetike kështu në radhë, kjo në pjesë të projekteve. Po në sicilin projekti merë një farë informacione, din sa ka nevoj për kapacitet energetike, sa ka to Kosova, sa biznesi ka Kosova, që fa performanse bëjmë të biznesi, këtu e në informacione që shërben me kryu një farë mendimi, edhe sicilin punën e vetë e ka një informacion tjilë, pra nuk është mo arsuetim mos gjeta informacione, me sot është shumë letë me gjeta informacion, për shfar do teme caktume. Do shta këto bizneset të IT-së nuk ishë më pajtu shumë, se di që jenë lëbuz të fort asaj open data, si dhe mos për me zhvillu produkte të mira, edhe për shpesoj që kemi pas sa më shumë, si dhe mos ka aspektin që vjeriz më frumë dhona. Qësë se... Mos të arroj veç dhe mendimin kritikë, kësë shumë e rëndësi. Tash jemi shoqëri e re, edhe i vërejnë shumë shpejt ndryshime që ndodhin në Kosovë. 5 vite më parë, kur diskutojshëm për një qashtje ekonomike, autostradën për shembull, edhe afirat korruptive që i përmendshëm në autostradë, komenti i parë njerëzve kanë qenë çush po guxonin. Sinqerisht, më thonë, trem ka kë. Çfarë trimi është me kallëzu që shkëson rregull. Tash nuk ta bën kërkush më çush po guxon. Edhe pse ka ndodhur periudhë 4-5 vjeçare, mendimi kritik ka filluar me prodhu efektet guximit. Shpesh edhe kena devalvu. Edhe tash se gjithkush guxon edhe fol kot, domethënë nuk është më ai niveli i guximit. Po mendimi kritik është me rëndësi më ndërtuar këtë çështje. Pra është mirë më ushqym ky mendim kritik. Edhe mirë është njerëz me guximë mendu. Te ne kemi problem, unë vrejdhe me studenta edhe me, po me krejt njerëz, ka një farë hierarkije, ka shumë hierarkije në shoqërinë tonë. Ka hierarkin familje, prej maj voglit, ka një hierarkin të mësusi, të profesori, të arsimtari, të mjeku,
deri te shefi I punës, ka hierarkinë që ti zgjuan me dhënë mendimin, edhe na tutë me dhënë mendim. Nuk është marrë me dhënë mendim, edhe nuk është fundi fundit marrë edhe mos më shëllu, sidomos nëse nuk je kompetent për një fushë, por është mirë me guxu edhe me dhënë mendim, edhe me thy këto nivele të hierarkisë që kemi na në Kosovë. Do na kemi hierarki prej familjes e deri te puna, në zorra thon kemi hierarki të mendimit, edhe një farë tendencë të antimendimit kritik. Kështu që nuk e krijojmë vetvetive edhe originalitetin e inovacionin mendime. Na duhet shumë kohë me mendu ose me guxu, edhe kjo na ka sill prapa shumë. Por, mendimi kritik po krijohet Kosovë, e që to ne konsideroj vetën që po bëj diçka. Në momentin që ushqej një mendim kritik, jo domosdoshmërisht të eqit vetën, po të eqit një standard që gjithë kush me guxu me fol diçka, edhe me menu, pavarësisht se kush është zona të ma vonë nesër. Pra shumë rëndësishme më u kriju një mas kritike në Kosovë, që guzemi prej krejt temat, mos me qenë asnjë temë. Kjo do më thonë lidhe drejt për drejt lidhet edhe me qasjen e ndërmarsis, për shkak se guximi për me ndërmarë, diçka lidhe direkt me këto. Kemi trajtu shpesher edhe këtu një cërkë në grupe tjera, ato se një dështem potencial i një trio, ose treje, në Kosovë nuk është i një me dështimin e dikujt në Amerikë apo në Suedi, për shkak se ato që thojmë na stakes, ose barën që e mërë të kush që dështën në Kosovë, në dikat njëjt me të ati dikujt jashtë, për shkak se shpeshe kemi diskutu sakrifica në vend barë, barët që e mërë ju vetëm për vend vetëm, po familjen, rrethin, katunin e Kosovën, më shpeshe unë edhe nuk kom qenë studime jashtë. Sarë, kom punë një senë, kom në një kurs jurani, po gjithë si shqiptare i Kosovës, atë në dyqysh do kom mirë të më zdështojë, më stlojmë shijet, keqet e tjertë dhe është e mirë një farë forme, se t'japë ma shumë përgjithsi, mirë për nënën tjetër e shtypë, së pres pak qatë një linjën e për disa, për në nënë budzim. Edhe në shpeshera për menim, dhe me thonë, është ajo familjet e mdoja, dhe më thonë, edhe të odat, edhe të sisteme që i rio, nuk jo është donë shumë hapsin me më shprej, e shojnë problem tjetër, po ashtu klasë të mdoja. Dhe më thonë, së djali jam është klasë dytë, edhe mësus jam për shamë, më thëtë, shala se shem mësus jam. Më thëtë, tha, po pa qefë më folë, po a i këta e në fmi të ri, dhe më thonë, nuk e njojnë komunikime në një nëshëm, kanë qefë në shprej, edhe normal me një klasë, këjnë 35 në zonës, 45 minuta, nuk është modeli mirë për këta fmi, dhe më thonë, do të me bëhë diçka tjetër. Mirë po, këtu po lidhëme të ajo që, ndoshta, shëqnia ka fillu, në kretë këto fusha ka pak me evolu, edhe të pjesa e mendimit kritik, po më përshë, si një përmidhon, po përvene një nëndë ma pozitive, përshë që edhe të rritë, po fillojnë një farë formë në pavarësu, duke u pavarësu, po fillojnë edhe me guxu. Përmendë informacionin, edhe të qenë që keni informata edhe prej institutit, po edhe vetë si një si qashtjeve ekonomike, ndoshta një pasqyrë të asaj se qysh është ekonomi në Kosovës, sëtë pse jemi, ku jemi, të bëjmë një pytje pak ma gjatë për me dhonë nësi edhe a ka shprejsh, dhe me dhonë thjeshtë nëse dikush ka një ide gjithmonë për prizmit të një ndërmarë si potencial, a është Kosova një vend ku njëri duhet me synu në zhvillu biznes për kondër shtirësive, se ato që jënë evidente. Nështë ta një pytje pak ma gjatë. Nga më në nuk jëmë gjemë a i këtë vësë, së të me po pytje. Une dhe që këtë punë, se kam punë në gazetarë, që po mundohë pak me... Shumë e qartë, është një fushë që në kësha full me orë tona, po që duhet me majtë ma shkurt, për problemet ekonomike, po është ekonomia Kosovës. Për i gjithë kjo student, që është ekonomia se jo afektoni, ndikoni. Për këta që kanë tendenca me qenë si për marse, për në tohët kënë gjithë kati, absolutisht jo ndikoni, dhe me thonë nuk është diçka fushë që duhet me nejtë inferior, qofshë na ekonomistë ose jo. Pra, të ashtë i për me kuptu problemin ekonomikë Kosovës, sënë njësë në shumë aherë në historie, dhe historia mundet me qenë e lodhshme, por është ndiku se drejt për drejt të nivellit zhvillimit ekonomikë, dhe pse Kosovë është prapa sëtë. Se kjo gjendje tanishme ekonomikë e Kosovës, që është prapa, duhet me matë me vendet tjera në rajon.
ose shkojmë më larg, vetëm në rajon, se më larg jemi shumë larg. Po në rajon jemi mbrapa dhe këtë farm prapësi tonën jemi në konkurrencë prapë me çdo vende, cilat vijnë dhe bëjnë biznes këtu. Për atë arsye përmenda dhe deficitin e lartë tregtar, pra jemi vend që konsumojmë për jashtë shumë e kryen pak vlerë mbrapa. Ky problem ekonomik i unë fillon prapë prej Jugosllavisë. Kur kemi pas një pozitë shumë të pavarshme ekonomike si Kosovë në relacion me shtetet e tjera, në fillim kemi pas një agrikulturë shumë primitive, ma dje thash edhe edukimin e kemi pas larg, s'kemi pas as fuqi punëtore, as kurqo. Industrializimin e vetëm ka fikun vite 60-70, gjithçka që kemi sot ma dje në të atyre viteve, Kosova A, Kosova B, ujësillësi, termokosi, posta, të të më telekomunikacioni, gjithçka rrugët, pjesa më mëllë rrugëve jënë qasa industrie, paramenoni se kur kishë pas asit të rindin e për vite Kosova, qëfar nivelli i zhvillimit kështë e qenë, tu jënë të amortizume, së të amortizume, edhe në vitin 90 kur fillon praj transicioni politike dhe ekonomik në përgjithë Evropën, neve goditemi prej një sistemi tri kolonial të Serbisë, tre regjimi shumë tron të papërballueshëm, dy procese ndodhin, një parë është domethënë represioni dhe kolonializimi i Kosovës, ku mirë gjithçka si për të qenë prapa, dhe dyta është deindustrializimi. Domethënë ajo që ka ndodhur vitet 60 dhe 70 vetë shpërndar në vitet 90 për pak vjet. Por mos më mjaftu krejt, është shkatërrimi i luftës, domethënë është një goditje tepër e rëndë për ajo tashti është gjenerata e mesme që na mungon edhe shumë. Domethënë tashti unë këtu po e them sinqerisht, unë me 23 vjet më kanë thirrë ekspert ekonomisë. Para mendoni 23 vjet, çfarë eksperti është njëri 23 vjet. Sinqerisht, se s'ka pas, nuk e kena gjeneratën e mesme, as në media, as në sport, as me kësi, domethënë ka kaput një gjeneratë tonë njerëzve. Ekspert mund të thirrë ti kush i ka buzuar 23 vjet për vojë ekonomike dhe u shmarë me shumë sene. Tash me 10 vjetë, po thëmë përvojë edhe nina shumë inferior, shumë tema ekonomike, socialit Kosovës, lemo me 23 vjetë, kurse akum njës punës. Po kështo është sistemi Kosovës. Pro, me goditjen e luftës dhe keq katërinë, më zarrën e njeve në kanë shkatru gjë 50% e aktivitetit familjarë ekonomikë Kosovë, dhe pronat janë shkatru e për të jetrave që janë të pa gume. Dhe, një mikë jemi, thëtë, Petrit Gashi, profesor në rapor, thëtë, Krishtin Kosovë ka linë vitin 2000, dhe më dhënë 0-0 ka fillu të na vitin 2000, që atërja kemi fillu para luftës dhe mas luftës, so, që ashtu i trajtojnë alë sot gjana, dhe më dhënë, Kosovë para luftë dhe mas luftë. Edhe këtu po fillon prerja dhe fillon rilindja e Kosovës, edhe në këtë fillim mas luftës, ndihme e shumë e madhe kanë qenë në donacionet. Mundë me qenë shumë kritik në taj mënyrë se si e në menagju, me siguri nuk e në menagju në mënyrë matë mirë, por kanë qenë të vetëme që kanë ndimu në rehabilitimin e Kosovës, gjithë asaj shkatrimit, me një hershëm, Kosova për dy vite rregullohet në pjesën më të madhe të infrastrukturës, fillon financimi dhe ndërtimi i institucioneve, administratës publike, edhe vetë buxhetit, domethënë buxheti i parë është bën vitin 2001, i ka pas 250 milion euro. Po ka qenë fillimi, të vëshë është bën 2003-ën, gradualisht kemi vendosë politika të rjas. A në kemi mësu me bo. Kur vinë donacionet edhe prezenca ndërkombëtare, ndodhe një fenomen i investimeve. Do më thonë, për 9 vite që asë kemi investu në kohën e qati kolonializime dhe industrializimi, fillojmë që kemi kursy, fillojmë e investu. Në për masën sa që thonë, Kosovë pas ka pas shumë pare. Nuk ka pas pare, se njerëzit kanë kursy, nuk kanë pas intens me investu në vitet e 90, as ka pas aktivitet biznesor. Kanë qenë zanate, tregtit të thjeshtë. Dhe ky fall investimi e bën Kosovën më vonë njëra prej vendeve me atë bumin më të madh ekonomik. Për dy arsye, pse ka investime, domthonë çato kursime që kemi pas gjithë për 10 vjet të investojmë më një herë. Dhe dyta se kemi pas bazën e ulët, kur ekip bazën e ulët, to shumë lehtë të pas kritje ekonomike të lartë. Letë është prej një euro me bo 2, po shumë shtirë është prej 1.000 euro me bo 2.000. 2 vjetë janë 100% rritje. E na kemi pe një euro 2, edhe kemi pas rritjen ekonomike 10.2%, veç Kina ka pas, Kina e ka pas ma shumë rritjen ekonomike se na. E më gëmë një dytë në botë për rritje ekonomike. Po, këtu përfëndan. Gjithësi, ka një trend pozitiv, zhvillot kjo sektori që rabanjes, i restoraneve, ka një farë prezinset madhe militare në Kosovë që argjën pare, që është aja mirë, edhe ka remitanca shumë pare për jashtë, që vazhdojnë me qenë shumë të rëndësishme për neve, jenë sot 64 milion euro pare që nga dërgojnë diaspora jonë, gjenerata e dytë, e treta ka fillu më zbe pak, sepse fëmite atyre që kanë emigru më nuk vinë Kosovë, shkojnë Spanjë, Itali, normalisht, na po shkojmë Spanjë, e së po shkojnë ata, edhe na së do të më idhrumë këtë drejtimi, po tashti këtë fatkesin tonë të migrimit, dhe me thonë, ka gjatha më kryu edhe një gjenerat të rije diasporës. Gjësëse nuk duhet më gësu korë në pare diasporës, është një farë asistence ndihme dhe nuk ka një farë stabiliteti, kështu s'ka po stabilitet.
Por vjen një farë ngull fati, gjithata që e mojnë 2004 në mend, e kuptojnë për shka bëhet fjallë, një farë pesimizmi, i cili shpërthen, dhe kjo shpërthen vazhdojnë dherin 2008 kur du të me dhonë zgjidhje politike Kosovës, dhe në 2008 fillon një farë shpresje e ri e gjenerimit ekonomit Kosovës. Në 2008, Kosovar të ri, ajo fëshata madhe, Kosova bëhet atraktiv për herë të parë, mas në të nëntës, ta shpëtë për të mirë në medjat botënore, 200 medje kemi pasë në grand ditën e pavarësisë, ka një konferencë donatorve që prapë thonë se do të ndihmojnë Kosovën, do të ndihmojnë fatkeqësi ha parë që do të një krizë financiare ndërkombëtare, edhe në taman i ndreqen punkt, mi bo mirë, shkon shpërthen një krizë botërore, edhe donacionën ndërprejen, investimet e jashme bin për gjysmohen, edhe eksportet tona normalisht bin se s'kem vendet kan, ku kemi eksportu, kam pas probleme. Jo. Investime, do në thamë, të jashme ju më përgjismu për 420 në 250. Se normalisht që sva i ka kontribu edhe një ambient të për rëndë ekonomikë Kosovë, cilë në në konsideroj si pjesë të një qeverisje jo adekuatë, ta shkur pëtëm qeverisje, kom gjitha fushat. Por dy arsive, e një arë vullnetit politikë të Kosovës, edhe dy me ditë, do më thonë, është me dashtë edhe me ditë. Të na, ose s'kan dashtë, ose s'kan ditë, ose s'kan dashtë edhe s'kan ditë. Po kur se kemi pas politikat e duhura, do më thonë, që 5-16 vjetë mas lufte, a e tash 2003-ën, që prej 2003-ës që 12 vjetë, që kemi të vëshën, e mbledhëm ala në dëgonë. Thonë është barriera ma rëndë fiskale që mund është me dhoni biznise, a shumë letë me ditë, po së pëdojnë. Thonë është shumë letë me hekë, nuk ka kuptim një biznes kosovar me pagu të vëshën në dëvanë, ende pa fillu me punu, edhe është nga kjesë shumë e madhe, ta është 18%. 18% të aktivitetit biznesor të dush me pasë pare cash në dëvanë, se cilë që i bon pak bizneset dhe në këtë punë. Pra, ka pas problemet e qeverisis, e dyta ka pas problemet të projekteve të maja, kemi dështu shumë në procesin e transformimit të pronës. Jo pëse o dasht, asë o dasht më bëhë transformimi planës, unë i përkaz besimit të djathë, që nuk kuptonë se do të me pasë punë private, shteti nuk bënë biznes, shteti bënë politika për biznes, biznes është i biznesit, po ne kemi dështu shumë e pru investitor serios, nuk e kemi një investitor të vetëm serios që e një dikush tjetër Kosovë. Asë një. Investitor tonë të vetëm kanë qenë prej Turqis, kompani që s'kanë pasë kur farë eksperiencë në fushën që e bojnë, në aviacion për shumë në aeroport, kompania që ka koncesionu, nuk ka përvoj në aviacion. Ka përvoj në ndërtim. Përvoj në aviacion ka 10% i aeroporti i Lionit që është. Po, aeroporti i Lionit është. 90% e koncesionimit është një kompani ndërtimore që maron cement. Edhe e ka marrë një aeroport. Dhe më thonë, edhe se një kërkush. Nuk e kemi një emër serios, nuk e kemi një Vodafone, nuk e kemi një Deutsche Telekom. Cilë më pas në këshim të punë një McDonald's, e një firmë që shetë donera. Nuk kam intens kunder investimeve turke, mos më kesh kuptoni, po thom që s'kemi bo i masht mirë, nuk po më intereson është turke, letjer një firmë turke që është serioze, Turkish Airlines, letjer diçka që është e njoftën, nuk kemi firmë serioze në Kosovë, pra kemi dështu në këto projekte më dha, dhe treta është në fuqin punëtore. Me qka e kemi ushqy tregun, a kemi qenë atraktiv për investitor të jashtëm, na thonë që hajna ven i ri, jemi ven i ri, normalisht jemi ven i ri, 65% e qytetarëve tonë janë nër 35 vjet, shumë i ri, po rinia është edhe barë, nësë është aftësume. A jemi të lirë? Nuk jemi të lirë. Paga rezervimit, paga minimale për cilën të rritë Kosovat punojnë është shumë ajdarë se Bulgarisë e Maqedonisë. Në është shumë sektor në Kosovë, të zanat live, vim punëtor për Bulgarisë. Sektor janë paga rezervimit është e lartë. Këtë paga rezervimit lartë kanë diku normalisht edhe diaspora, po edhe humbja e shpresës përgjithësi për krijim pune. Çka ka ndodhur në sistemin e edukimit të Kosovës, këto 16 vitet e fundit, i vetmi sektor që na ka lënë dorë neve për ndërkombëtarëve, gjithçka tjetër janë involvuar, vetëm sektor që e kemi pas në edukimin, e kemi shkatërruar. Edhe fatkesish, unë vetëm produkti edukimit publik, edhe privat, njëjtë. Nuk ka, nuk prodhojmë, dikujt mund të më pengu, dikujt ne me një fjalimi pa pengu për fjala prodhem, po prodhem, nuk prodhem, po si punëtore, nuk krijojmë një staf për punë. Nuk i krijojmë një staf që mundet një ndërmarrje uhuj serioze marr me gjithë Kosovë, me çmim shumë më të lirë se sa që ka atje. Pra, çka duhet të bëni është me ndru kët orientimin kulturor tonin, mos më ngoh po them edhe një ndër diplomave, më ngoh ndaj aftësimeve, edhe bërës
përdorshëm të fuqisë tonë punëtore. Unë shpesh e marrë një shembull, ne flasim për Kosovën e Re, termocentralin që kemi pas 1 miliard euro investime. A dini që na nuk kena as saldus certifikum? Nuk kena certifikum saldus, për me e fillu termocentralin saldus kemi me marrë prej Maqedonisë, sa tje ka certifikum. Në të nuk punojnë që është shumë bazike. Ne të ashtë duke me shti në sistemin edukimit në nivel të mesëm të diplomës, e leta që me atë diplomë nëse ka rëndësi për me tërgu familja tje që ka marrë diplomë. Por që nuk mësën më teori shumë, po që aftëson njëri me marru një gjezve, dhe më dhe, me marru një sen të përdërshë, me marru kafe. Apo kuptoni, diçka që është shumë e prekshme, që shitët, që trektohet, që është atraktive dhe që është e lirë. ICT-ja është definitivisht njën e prej sektorve tjilë, se ka kostët tullët me politetit, në sen ato mujtë me levinës kërkun tjetër, pa ICT-ja mundet shumë letë, nuk ka kostët kapitalit, nuk ka kostët të rogëve transportit. Procesimi ushqimit është gjithashtu, si të mos i rëndësishëm për një farë barazie ruralin dhe urbanin Kosovë, që duhet mi angazhu që të hapalë, nuk mundet me në angazhu veç pjesën urbanin të Kosovës. Tekstili, përpunimi, normalisht. Edhe, shqeqani, gjithë sektor që mundë me ishi dyko njashtë dhe me zamecu një farë lojë importi, kryo një farë blerë, shtumë. Në mundëm me ofry, me thonë, kemi ndërtim të arritë madhe, paj nuk është të trektushë. Nuk është sektor që i sjetë pare mrena. Në minis pare jemi shëshi konsumuse, e varur në rajon, dhe më venet të rajon e shesin të na, 2.5 miliard euro në plim, shesin 300 miliard. Në dhe ne kemi një entek 2.2 miliard euro pare që vinë, që dalin jashtë. Se cila pare që i vjen Kosovë, dhe diasporët që e përmena 6.4 milion, që i vjen Kosovë, del jashtë. Në nga duke nëllat pare këta. Do të migru një sistem që e nëllë që 2.5 miliard që njo krejt, po gjysën e saj, se s'krejt s'mundin me prodhu, kemi pas nebo me ble kjerë, me ble diçka që se prodhu e nësë është neqëm, po do të migru një sistem që e nëllë pare këto. E kemi problem edhe me vetë funksionimin e pareve. Në më nërë shumë shtirë për me operu këto. Ta është për me të notën pozitive të kësaj parëpunja. A ka shpres, ka që se si ka shpres. Ritme shumë i ka dashëm, po trend është pozitiv, potencialet janë atje. Këtu asetit të ndërat Kosovës janë aty, duhet pak një farë politike të meqme të imajët Kosovës me ndërtu një që me shqit mirë. Fatkesish në për këto vite ne kemi shqit lire, kemi bli shtrejt. Kemi shqit distribucion për 22 milion euro, a kemi bli autostrat për 10 milion euro kilometr. Do më thonë që kjo është logika, së është pazari mirë, kjo, kemi ka dhuk pazarëgjit mirë këtë farë. Do të me kryu një imazh të suksesin, Kosovë, një historie të suksesit, që kjo po na pengon, tash unë kom fillu edhe më brengos që kemi linë në fanë ingilizmi, edhe tash edhe më po mbysëm vetëm me të zeza, do të me tregu një historie suksesit, do të një andër të Kosovare, jo Amerikane për Kosovare, që është duke njëri Kosovare sukses shumë, që ka do të me pasa njëri? Që është e rruga suksesin, me ndërtu një farë optimizmi në shosëri, edhe me projektu ato, e pas një farë qasje që shë biznesin, edhe ndërmarsin, edhe inovacionin, si faktor zhvillimit ekonomik, e jo si produs taksave. Në të na, biznis e shi si taks. Meja paret që e më bugjet, pagu e administratën publike, të dhe të kusërmi veta, ku zhë? Në sektori privat duhet më pa si faktor që e ushen këtë. Hë, normalisht duhet më i fuqizu ligjet. Në barirat kryesore të biznesën në Kosovë, këtu 5 vitet e fundi kanë të bëjmë me ligjë. Ishmëri, dhe me thonë, e para, ma rëndësishme, barierë, në cilën kam problem bizneset, dhe njësër ju, si ndërmas kënë me pas, është konkurenca pa drejtë. Dhe me thonë, është konkurenca që së operon në tërma të drejtsis, e cila lindë përveç burokratsis, ku disa biznesi të rajtonë mirë, disa keqë, lindë edhe përshka këtë një evazionit lartë fiskal në Kosovë, dhe një përshka këtë informalitetit që eksistan. E dytë është kostë lartë të financimit. Juve ju duket, mundet me ju duke në rastë parë që është qështje veç e bankave, nuk është qështje e bankave, është qështje e funksionimit ambient për zëshëm ekonomik, edhe legjon në Kosovë. Bankat janë biznese, si kurse një supermarket, blejnë pare, shesin pare. Blejnë pare lirë, shesin shtrejt. Këtë logikë nga zdo të me kontestu. Ata dhe shesin shtrejt, sot mundën me shti shtrejt. Problemi është që bankat sot kanë të pristë të pareve. Janë 600 milion euro pare që i rrinë bankave. Edhe asë një biznes që ka të prisë të stoqëve, nuk ka logari me operu. Dhe me dhonë, nuk kanë interesa ta me majtë paret, por nuk kanë e kujtë me dhonë pare. Jo pësa ta si pëlqenë bizneset kosovare, po bizneset kosovare nuk mundën me garantu që mundën me këthy
kredinë që e morën, se si a lejon ambienti përgjithshëm ekonomik këtu. Do të thonë është ligjore. Një kontratë pronësore me biznes në banka merr 372 ditë mos zgjidh. Ka ndodhur biznesi ka falimentuar, si ka zgjidh procesin gjyqësor. Është çështje ligjore. E treta është funksionimi me gjyqësor në përgjithësi. A dini ju për shembull që vetëm 3% e bizneseve në Kosovë mirren me gjyqje. 37 është mesatare janë regjian. 3% veç kanë punë me gjyqje. Jo pse këta s'kan probleme, po si besojnë gjyqjeve hiç. A bërë, në qëfarë sistem është anarkik këtu, të me thonë, nuk ka hiç besim gjyqje, në smirët me gjyqje hiç. Na që me pas pasë dhe që ato 34% si në vendin rajonet kishë kolapsu këtë sistemi. E dhe si shbo, është është problem, do në ka lëndë që ta shti nëse mundu me kap trenin e lëndëve, do në ta shti sot me shkute gjyqësartë, lukacit dhe prokurorët jënë të trajtu lëndët e para 6 viteve. Ndikush ka propozu me të boni premje, mi fosë gjatë të ministeriat, po është pa përbishma ja punë. Gjithësi investimin gjysor në sektor privat, në shëndetësi, në edukim, kur përdojmë shëndetësi, jo që e drejtë humane, së është e drejtë humane se cilit edhe, drejtë humane, e drejtë bazike se cilit mush me pas rajtim shëndetësor të mirë, po edhe si rast biznesor. Unë shëndetësi në kom si shembo të rastit shëndetësor, që Kosovartë e arqenë 8 milion euro në për spitalit private në parajmë, gjdo vjetë. 8 milion euro shkojnë në për spitali private. Ne nuk kemi kujdes shëndetësor këtu, as publik, as privat, as njënë në që. Nuk kemi as fondi sigurimi shëndetësor që kishme njësë një industri, as nuk kemi spitali që ofrojmë këtë siguri, as private shëshore. Tash po do në mundërtu një spital privat aty, i kemi 200-300 pjestar sindikatave që kundërshtojnë në investimin privat, për motive nga ma ndryshme, unë po të më njerë, duhet me hapë, me shbloku, drejtën e investimit, edhe punimit, gjithmonë të pas një farë kontrole. Nuk duhet ma më frigu për investimeve. Edhe nuk duhet më frigu as për investimeve të jashtëve. Cilave i thojmë edhe të huja. Se jo tonat. Edhe në shpreje kemi në një problem. Investime të huaja. Nuk janë tonat. Ato janë tonat. Pare nuk kemi me pas në mi gjeneru për këturit. Duhet pra me shikun këto alternativa. Edhe me shfrydzu qëto resurse që a kemi. Shpesher i kemë dëgju të thonë, a duhet më kujdis për gjeneratat e ashme. Fer, shumë, kena më kujdis për gjeneratat e ashme. Por duhet më kujdis pak edhe për vetin, se shkum, sinqeresht, kemi sakrifiku bolë, është gjenerata mas shumë të që kam sakrifiku prej pas luftës, na që përjetojmë tash. Ata të armet kanë me pasit shumë atë mirë, duhet të resurse që kemi, natyrore, menjera, fëngjëllë, e nxajsh me i shrydzu sa ma përpara. Me pas një farë, po themi histori suksesi, një farë mirqenje bazike, në kujdasim shumë me pas, një drejt shkollimit, një drejt shëndetësis, një siguri shëndetësore, një drejt banimit, në një vetur të mirë, normalisht. Na kemi shpeshe diskutojmë, do më bënë një 2-3 ndashta pyetje të shpejta kështu, për një lëmë pak mundësi për shkantarët kohës të mësafirëve, nëse kanë në një pyetje, ose pyetje komend, po të qëjë. Shpeshe jemi me një bashkëpunimi nuk e kemi shumë të mirë edhe vetë, se shpeshe i orientojmë raketat, kritikat, vetëm drejtë qeveris, ose qeverive në dash nivellit lokalës ati qëndror, mirë po edhe vetë si organizata, vetë si përshkak kohës e mundësive, ka njërë që kemi shumë ta, më thonë, se na në kohëmi për mundësi për realisht, mundësi për ata që janë, dhe më thonë, kemi njësi. Qka e dërton një ekosistem, sidomos për ndërmarsin qëndrushëm, edhe ti është qysh me involvu, qysh me informu, për shkak se veç këtë jarë, për shamu, unë e di që një CK, Shrova i Mirë është i ajt, është një iniciativë shumë e mirë, në cilë i Venture dje ka njësë në, dhe më dhënë, ka shprejnë, ka hapë thire për ide, i CK e apo ashtu betë gjithmonë në hapën, e di që Sidi është po ashtu ka pas një aktivitet, bëhet lancimi Digital Marketing Institute, dhe më thonë kemi kaqë shumë sende, mirë po me gjithë ato prapë po këthejme të një pikë e cila po thotë, ose të projektet, ose të po këthejme me një pikë, kur thojmë, s'po kemi njerës, së në mësë fusha ICT-s, edhe nuk po kemi, dhe më thonë qysh me konvertu këtonë me një sistem, po me ndajtë që ndru shumë i cilin kishme qenë atraktiv për investiturët e jashtëm jo të hujë. Para zhjide e parë është specializimi. Fillim është du të më specializu se selin fushën e vetë. Ne kemi një farë tendenzit të generalizimit, të marë i seneve. Në se selin fushë, përvoj me marë me gjithë shka, du të me pas akter specializun për se selin fushë. Me dyta japë një mesaj, për me qenë praktikësat. Dhe me dhënë, kur po flasëm të specializimi,
ku e marrin atë specializim? E krijojmë vetë, për shembull, po ju tregoj, kur kom shku në Angli për artbar, më rastisi me rendin profesor gjeografisë, a tha, shka mësoni jo, tha, në shkollë fillore, a tha, shka i mësojmë kur të kryjmë gjeografinë, krejtë kryqësitë të krejtë veneve të botës. Që ashtu ka qenë, dëmona, e përna të lasin, jo, a ju profesionu, tha, shumë mirë, po deshë, tha, shka mësoni jo, tha, na mësojnë, a tha, me matë nivelin e ujet, me matë temperaturën për nesër, dhe ka ka dritë e tokës, po, tha, shku, po mësoj që të cene që janë specializume, dhe me tha, na, e kemë një farë tendenci të generalizimit. Dhe në duhet se cili me qenë një specializume në fushën e vetë, me qenë njës një fushë e saktume, cila bota në pjesë një plani master. E tash, plani master është problemi kryesor. Dhe këtu tash në shohë rolin e qeverisë. Qeveria është për me koordinu që të ofar specializime, me pru njerëz bashkë. Në ata është, kur po thamë qeveri, nuk po e kam fjallën për një grup të vogët njerëzve aty, burokrat e politikan, po e kam fjallën për një aparat shtetëror, qeve, në cilin afron kreti ditë edhe fillon me marë vetën me të mirë. Kur po thamë me marë vetën me të rinë, ne du të fillim ishë në bo, me plotë sinceritet gjithmonë, e kjo në kam ngu shumë. Me bo një skanim gjendës ku jemi sot, ku jemi potencialet me shvillu ma tutje, është ICT-ja, është mjëtësia, është turizmi, trijat bashk, apo asë njëna. Edhe me bo një vizion të Kosovës, ku bëta me shku vizion Kosovë tash. Në momentin që e bojmë këtë vizion, po besoj se cili kishme pas drejt kontributës edhe të zbërthimit ati vizionin aktivitet e bazike. Ma herët e pash një planat e naltë. Në qarë është metodologjia që du të me ndjekë edhe në planin më të madhë. Po ne s'kemi arrit me basat vizion, dhe politika tona jo në ad hoc. Qasa jo në politika është tash për tash. Dhe na fillon për politikave të vogla, ta në ndërtojmë një plan më të madhë. Edhe në shpenzimin e parove publike për shka po një nama kompetent budget, ne e bojmë budgetin, ta në kornizën a fatmesme, ta në strategjin. Êshtë e mrapsht. Po strategjia, kornizën a fatmesme, ta në budgetin vjetor. E, tash një du të me ndërtu që atë vizion. Me qenë shumë sinqert me vetën, ku kemi defektet, ku kemi rrezikun e Kosovës, ku janë potencialet e Kosovës, edhe që ku janë trendet përgjithshme, a jemi të ndjekë këto trende si vend, a jemi atraktiv për investitorët, a jemi çfarë vendi, çfarë imazhi po dërgojmë jashtë, cilë është ai imazhi po dërgojmë, a kemi llogari alo më marr edhe 16 vjet me verinë e Kosovës, mos më ka shkuptoni, po marr gjithmonë, po aguzon me shenjat tim kryesore, zguzon me shenjat kryesore kur dal jashtë. Sa e frikon investitorët. Edhe duhet të jenë sinqert, me bashkimin evropian që politikat e negociatave nuk kanë qenë top prioritet për Kosovën. Duhet me qenë zhvillimi ekonomik. Do të pasë një gjendje shumë qartë të investimeve edhe të parave tona, të fuqive tona, të meqve tonë që i kemi në rrëth, në energetikë për shambo me Shqiprinë, në turizm me malin e zinë, do është ato pjesë të malore që i kemi anë, që janë shumë të bukra, në bujqësinë do është me Maqedoninë, në disa sektore edhe me Serbim, se jo, ku kemi përparsi krasu se ku mundi me shqitë, pse jo veç ata me shqitë e napë, se mos me shqitë edhe natë ta. Po, përgjësi, po themi, du të për mendimin tem një piknisje, një master planit, cilin nuk e kemi pas kur. Kur të bojmë ato... Përqen kjo pjesa e specializimit për shkak se shpesh kur e diskutojmë në ndërmarës të ri, edhe nuk po flasë për në këta që takohëm në Kosovë, si dhe mos me këto trendet e reja, e shëtë që baza është që kjo, dhe më dhonë është specializimi edhe puna ekipore, dhe më dhonë asa është një ndërmarës jasë në kryimin ekip, një timi në cilë kishme qenë i gatshëm për një përgjigjë edhe zhvillimit, po edhe krijimit thjesht një biznesi të qëndrueshëm. Mirë po specializimi shpeshherë po është në korë, do më thonë, për aty që në mështë në gjithë shka. Brenda ekipet krijojnë sinergji në basë të specializimit, do më thonë, se cili është kompetent për fushën e vetë, dhe kështë ndërtot ekipi, të ndërtim ekipit gjithë më keni parasysh, që nuk do me thonë gjithmonë me qenë matë mirë të brenda ekipit, po ekipi është i mirë kur hecë me defekte që i ka. So shumë letë me i prej defekte ekipit, me thonë një njeri që është pak në mbropa, me rritme në tjetër të ekipit, me largu, është shumë letë, po ki hubë diqka aty. Nuk në vëjitët vetëm njerë që dërgojnë ose që ofrojnë, do thonë, rezultatin matë mirë final, po duhet një ekip që e komplementon tjetërin, dy kusht tajep një farë pjese humanit ekipit, dhe kushtë ajep një pjesë të atraktivit, apo në ditën e mirë. Ditën e mirë, pra, të apo. Ta regullon ditën. Edhe dykush që e odhesh ekipin, e drejton ekipin, dhe më thonë. Këto elementet ekipit jënë shumë të rëndësishme, po më përgjësi ma rëndësishme për kreve, është edhe pas e zavendësimit për se cilin antarët ekipit. Mos me lënë ekskluzivitet një antarët ekipit. Du të fillu prej vetët. Me kryu varsi. Jo, dhe në prej vetët du të me fillu me pas të zavendësus, që në qofë se si e ti me qenë dikush jafë me odhesh ekipin.
me decentralizu sa më tepër edhe me kriju zanësus për secilën pjesë edhe specializim që e bëni farë sinergjie. Sinergjia është tërësia që delë ma shumë se sa bashki. Kërë punat të punë të punë ekipore dhe të është një libër shumë i mirë, është autore Linda Grant, në doke të Hotspots, që është me kriju pikat në zeta, në kuptimin e funksionimit dhe jo të stofta për mërën organizatës, shumë i thjeshtë, shumë i kuptushëm, për dhe praktik për më shëndru një ambient punën ekipore. Shumë kujdes dhe të pas me ekipe, se janë pjesa njerëzve që i kalujem pjesa më të malë ditës me ty. Për kush i përën 8 orë dhe tonë ditë, e përën me qatë ekipa, të janë antarët më të familjes, në kënë me pjesë tjashtë, në genë ashtu me pas kujdes me sile, me gjuën, me adresimin e fjallëve, apo i zgjatë fjallët e mira, por edhe normalisht, se cili ka përgjësit e vetë, edhe me të drejtu në barë, kur së respektohet një farë kodi për bashkë të ekipit. Po me pas kujdes, po thamin, në ekipi është shumë rëndësishme kjo farë sile, mirësilja, e brendshme, shumë letë me qenë hierarkik dhe me ordnu, po shumë shtirë me drejtu. Shpeshare, do më thonë, në këto garët për start-up ku votohen ekipet, po flasë shpeshare vota ose investimi, së dhe mësë kërë bëjmë peqë para investitorëve, shkënë të ekipi maj mirë, një gjithë si të ideja, për shkënë se kërë në një cilët praktik nuk zbaktohen, për shkënë se si kanë njështë përkacë për mizbantumi, po ka dhe kundër ta një ekipe mirë mundet me marë një ideja dhe me përcilë. Realisht unë përdu me përbjullë këtë pjesën temë të parën, me një, po thamë, një shpresë, me ndamë ju e një shpresë cilën e shosë dhe ditë këtu një cëka, edhe mund vjen keqë, si që besoj se cilët për njësh kërë shohim, kërë kemi parë dhe shohim njërë strinë duke kërku shpresë e njështë, për marë një shambë në katin, dy katë më nartë ku punaj unë, është një katë ku jemi menaxmenti, besoj jemi ndikur rrëfë 6-7 vetën, 4 vetën që kemi jetu jashtë dhe jemi këthy, dhe për kretë mundësi që kemi, jetojmë këto dhe me projmë këto, për me kryu një vend matë mirë, dhe me thonë, një Kosovë matë mirë. Merë në Suedinë, merë në Norvegjinë, Amerikën, Austrinë, Francën, dhe në kretë ta njerëzën me një katë vetëm. Dhe shpesh më ka shku menja me bo në rena historie, po s'kom gazetarët një përshmë. E gjemë dhe jo. Për me bo një historie se më të vërtet nga mungojnë qëto raste, me të regu si so shumë jemi të lidhëm në vëndë dhe me shëndru këta me një trend më pozitiv. Po ashtu, diçka tjetër që shumë pozitive dhe për cilën në shta e kësha shudzu raste në mi vo apel, është që me shudzu këto mundësi cilat disa për të nëjë përmenda, mirë po dhe trendet për cilat po flasë sepse nuk ka ma mirë se me kriju mundësi vetës në Kosovë edhe me shërbim një trengu tjashtëm ajo që të quhet outsourcing pash parës nështë atë disa bizneset cilat veç jenë në këtë biznes edhe shërbim synojnë me kriju një kompani globale me një dhe më dhëmë me mënë klient në përbot i kemi mundësit për ju të regoj vishë një informant se Lumirë po volë për statistikat Kosovës kryesisht në një Gjermanisë cilat me rrasisht kemi me bërë një vizitë studimora, kemi me bërë sa ka interes kompani Gjermani për me investu. Gjermania prej vitit 2010 dhe 2015 i ka hupë 1 milion banor. Dhe më dhëmë për 81.8 milion banor me ka hupë 81.8. Këto dojnë, kjo shifër dhe më dhëmë 2 sene. Dhe më dhëmë, ose duhet me marë emigrant, me plëcu tregun e punës gjithësisht, ose duhet me ja punë jashtë shërbimet, kryesisht, ato që mundën, outsourcing, dhe më dhënë. Këto e në kretë mundësi për neve. Të marë për asyush situatën, si dhe mës me sankcionin në Rusisë dhe Ukrajinës, po delë si është një mundësi e artë për neve, si dhe mës të qenë Gjermanofolës, që mi u qasë këti tregut. Edhe kemi në të shumë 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 një mesaj për krejt neve, edhe mas e pjallujem pak një diskutim të hapën, mas kësaj shkojmë nalta, kemi networking pak mui me pas mundësi edhe me përse du pak me zveti, kështu pak ma i formalisht. Një nështë tani përësi
Po s'kam e formull, kështu të veçan për mbyllje. S'ki, ki, po jam të rrujt për veta. Cete, se jetu mshirë. Jam të mshirë, ka. Jo, që ka vëtu me thonë është që Kosova është për në me vendi mundësive. Në është të sështë thash, po kështë për thënë ka me qenë. Po është veniri, se në problemën prej zarës, edhe është si më këthy në Amerikën e filimit. Gjithë shka është të kryu prej zarës. Shka kur gjë. Do të thonë, gjithë shka jemi të kryu prej zarës. Dhe kur kam e shpërthy, kjo që është, edhe na jemi me fatë në është që kemi me shfrydzu këtë mundësi, ose me fatë, ose me fatë kesë, që ofse fanon shumë e shpërthen. Po në momentin që e pa shpërthen, e kjo shpërthen po duket më afër, e përmend dhe rrjetat strategjike të Evropës, që na dënë dy qyshka një herë. Mirë, Gjermania ka në konferencën e Berlinit që mbledhën kryeministrat e rajonit, ka bërë qartë që tash do me orientu investimin në Ballkan për me kalu varësinë prej Rusisë në pjesë tjera të botës, edhe dojnë me përfitu për këtyre projekteve infrastrukturore, sot takimi që ishte sot është pikrisht për qëtë punë, kam e pas investime në Hekurudha, në autostradat, për bashkëta rajonale, mundi me më shqytëzu këto, kemi gazësielcin topit që është ofër Shqipërisë që mundet me nashërbju shumë si një resurs energetik për Kosovën, jemi ven e ri, fatë mirësisht, për këtë të nëzizave që në kanë duhet, jemi në Evropë. Dhe kjo vetë vetë ju kam e në regullu pak. Fatë kësisht, nuk jemi venin matë mirë të Evropës, shumë ma mirë kështë në që jemi pasë fëqenë në Austrinë, Zvizrën edhe Gjermanin, po kada ka darë, po jesim, dhe me thonë, drejt një rrugë që s'kemi zhvide. Vëndë fundit, është do më zëshmë rinë që ofse dojmë me i sandej, me i kryu disa parakushte bazike të demokracisë dhe funksionimi qëtetit për vetë integrim, dhe presion ka marrë dhe prej atjet, jo vetëm për këtuit. Dhe me thonë, jo vetëm për politikave tona, po prej vetë interesit edhe evropian, se nuk dojnë, për rënë me evropiane, kupton që ata nuk dojnë me pas problem në pragë dherës shpisë. Ta shna du të me shqit ato mirë, me thonë, së pëdo një problem, anë një pare. Edhe me kërku pak, me po pazare matë mira. A du të me pas projekte, pra? Ka shumë investime, ka me pas shumë investime, po du të me po terenin gati, dhe me thonë, kërpo thonë, terenin gati, edhe infrastrukturën, po edhe fëqin punëtore, edhe imajën, edhe seriositetin, edhe me di që ka me kërpu për i të një. Kemi shtalë të dy... Një shok jemi në kërpë tre vikin, në faqë që me në ka shok të me, shumë shok, shumë storje. Në takimet, për para, kër i bëshin State Department, kër shkojshin, tha Izraelit, në State Department, takimet e shpesh, tha flesin, tha për projekte. E kemi një projekt 40 km prej që t'i venin që t'ven, e kemi në visjallës prej shtu dhe qëtu, e kemi në kurudët e shtu dhe qëtu, dhe prej takimi shkurt 20 minuta, tha, nëzërshin 4-5 miliarde e rëndima, dha. Kush kështë shqiptar, tha, falim deri që i panon një mani, falim deri shumë që na keni do në kra, falim deri shumë, tha, nëzërshin 8 minuta, ata një 2 minuta falim deri si na falim derut, edhe u kërke puna. Dhe me dhëmë, na zdojt shumë e falim deru e Evropën, asë një, po duhet me qenë shumë konkret, e kemi qitë projekt në një mani. Fund fundit Evropa e ka kuptu njërë matë keqe se Kosova më duhet me qenë shumë barë, nëse izolohet dhe mbyllet, është e pa drejt izolimi që i bëhet Kosovës, edhe kjo ka me shpërthy. Edhe shpërthej, fatkesish për neve shumë, po shpërthej. Evropa e ka të mos dëshmëri me zgjidhë këtë qështje. Falënderit shumë falënderit, Lumir, po besoj kemi prejkë disa tema, nështë ta në kënerë në fojmë i ti, kemi ditë dhe asej, po belemanë për mundë që lëndzaj, po edhe jenë rrjeda, ka qenë shumë informative dhe shumë inspiruse. Falenderoj shumë për prezencën, më bërëve që këtë bashkëpunimi ju me vazhdu në format të institucioneve, sepse bashkë përse kemi me bu shumë punë. Atëherë një aplauz për një një. Për dalë të pjesa e pyetjeve, sigurisht kemi lënë diçka, në është atë dikush mundët me përcjellë qëtë mikrofon. Përshëndetje, unë jam Gazmend Ferati, student në Fakultetin Ekonomik vitin e fundit, bachelor, dhe njëkohësisht studioj edhe shkencë politike në vitin e dytë, bachelor, të dyja në UP. Pyetja ime domthon ka të bëjë këto dy fusha. Më intereson di a keni pasur ndonjë ofertë nga skena jonë politike, domthon nga qeveria, përkatësisht nga instituti juaj që drejtoni, për ndonjë post politik, sidomos në ekonomi ose në zhvillim të ekonomisë, apo skena jonë politike është shumë krenare për me lypë ndim të një ekspertit dhe vazhdojnë punësën ministra historian që nuk janë farë adekuat për shumë në Ministri të Industrisë. Për shpytim. A përqishëm një kanjo kështu, a kretë një marë? Një pojtë është një... Ok,
Përshëndetje, më ndërëta në veqë, më se më dënës. Dhe shtë më të pëtë lëmërë, si është zhjidhjën për përmërësime në edukimit, pasi që e di që institutë ju i ka morëm të në fushën e mësimit, ku ishën janë të defektet të në të mërë që në mërë që në janë duke më shkëptur të objekti, pasi që baza për gjithë shka më shumë që në mërë që është arsimi cilësorë në edukim cilësorë. Matematikë më përdujevja. Dushme me e kontakt me një dhe se përdojmë dhe kemi një program ku përdojmë pak në punu edhe me matematikë për mashtë. Kështë që njësë në kontakt. Unë jam Arvisha Tola. Nështë a ju ma shumë pytje për komend punën e ekspertizmet. Êshtë që qështë puna me kun ekspert, ku realisht për në konkurset për gjithësi janë që dushme kun shumë multitasking. Qështë me kun ekspertin i qashtjes, përveç kontabiliteti që e dim që ato dushme dit, fusha tjera menajmentit, krejt tjera dush me dit edhe krejt sa tjera të një firmës për me ma pas qasë ose mundësit pak të një intervjist e ma në snej me rrujt vendin e punës. Panim derit. Ok, falemderit, në fisi. Lumir, kështu pyetja është shumë e thjeshtë dhe shkurt, sa largë është Kosova për një tregu, për një indeksi ku tregtohen kompanit tona? Tregu financiar, stock market. Stock market, po, index. Sa largë jemi dhe cëllat e barjera që duhet me kalu? Në shtam i bashkan gjithë sa e pyte, a kështë pas në vojnë me pas, kështë kështë një të njerë, me pas kësua një kredit dhe njësot, apo me që një rajë najtë, Shë Kosova nuk po kapacitete me bo stok në... Kosova nuk po kapacitete me bo bursën e vetë. Êshtë shumë e vogël, ka risk të madhë të menaxhimit reputacionit, edhe në fund të fundit nuk po ka dëshmërinë të bizneseve me i trektu aksionet e vetën, trek të aksioneve. Tashë kemi përfundu një anket me 50 bizneset matë mojët të Kosovës, po klasë matë mojët të Kosovës që kontribuin të 4-5% budgetit, veç 50 firma të Kosovës. 85% e të në thonjë se momentin e parë që për nartë vëftesin firma ka më shuhë, s'ka me egzistu. Të dhënë s'ka asë qeverise korporative me rena firmave, jemi largë njëherë për me i trektu ato në bursa. Ta nuk dojnë mund da për e bizniseve tyre, e trektimin burs është dari prej për nartë. Dhe kështu që si Kosova, si ven, është shumë i vogël, Malizi e ka pasë një burs, ka qenë shumë jo stabile, po që ka mund në firma tona me bo, është me më listu në trejgjët ndërkantare. Dhe ato ka standarte bazike se cilës firmë botënore, ka trejgjët ndryshme. Ma fizibili do këtë këtë trejgjë rajonal. Po për në ndodhaj do të një bashkim i politikave ekonomike, fillën, po arë një farë mardhënje mirë, finansore e në largë, është e këni parasysh... Absolutisht edhe gjerëm kapitalit e... Po ato bashkimit veç pëndodhin, do më thonë. Në Kroaci, Serbi, Sloveni, Bosnje, firmat janë një. Ta është edhe në Kosovë, të firmat më pa janë në Kosovës. Atër jam Leonora Qareti, studente në Universitetin Amerikan, vitin e fundit. Po du mu këthuj pak në fillim që e cekëm tërë që gjdo kush e ka një talent dhe ju e cekët që ju e keni pasi talent, do më thonë aftësin e shkrimit. Unë për veti nuk e kam që të afsi shumë të mirë edhe si studente për me, do më thonë, për transicion në tregun e punës, që ka me ndonë përveç afsi shkrimi që dhëtë me pas një afsi tjetër shumë të furë, një student për me hy mirë, do më thonë, në tregun e punës edhe më konë me pas një karierë sukses shme. Falenderit. Falenderit. Po shkoj kështu pej fundë. Tjetër në e kujtje, apo e ljurë me tomë, ashtë e mujë me bo dhe najtë në sëtanë, okej? A më ndonë që kjo kushtim është përthonë ka dhe nga një kur në gëtjen e shumbinit të mënëve këtë sotë. Përshëndetje, Mjub Gashe, bachelor e shkencave të inxinjëris elektrike, dhe ndashtë a Mjub pytë sa ka me ndiku këtë 18% që rritja për 2%
ngritja apo në rënje të ndërmarrjeve private të Kosovës. Të vëshës. Të vëshës. Okej. Apo po filloj prej fundit. Se është ma përsëritur. Ma përsëritur. Një ide. Të 18% është 2% rritje, është 12.5% rritje. Për 2% rrit, 2% në 16 është 12.5%. Ka dhe 13% rritje. Në vend tatimin të vëshën, au harin gjitha produktet për 13%. Është mirë ju. Ka përgjysmim të produkteve bazike, por mos arrojmë që ose një biznesit, ose një kosovarit, ja ke ullë qmimin e të vëshës në blerin e bukës, po e ke rritë për 13% të vëshën në naft, a e fortore ka me përdur naftën në prodhë bukën, e ti ke me përdur kjerën me shku me blerë bukën, eventualisht ku mu parazu. Kjo politike progresivitetit që është buën të vëshë, është një favorizimi për shtresat e varfrat Kosovës, po për shtresin e mesme, dhe të pasë normalisht, po për të mesme, dhe që është bukën në rritin Kosovë, fatmirësisht, është një goditje e balancimit, dhe nuk do të kërgjohë. Nuk e di, shqeqani, biznesit kanë prirje shumë i rritë qmimet, e shumë pak me ullë qmimet, kërë që presë që me posë rritje qmimeve, para se me posë ullje qmimeve. Kam ullë qmimin energjie elektrike, në ujë edhe në ngroje, sepse janë fatura publike, ato vinë, dhe me thonë, para përstaktume, po qmime tjera s'kanë më ullë, se sullet qmime i bizneseve në automatizëm. Janë shumë restriktiv në qashtet tjilë. A morrit, kanë morrit gjithat. Prej kafës e dhe të kushme me thonë po që ka kvalitë e po kvalitë, se janë produkte që i konsumojnë. Veshën, garderoba, kafja, nafta, këto janë produkte që edhe lidhen me standarde. Nuk e kësha për kro, dhe me thonë rritin asë një rrethon. Ma dion jam histori i ulljës të vëshës dherën 10%. Nuk ka nevoj me pas shumë pare qeveria, pare ka nevoj me pas sektori privat dhe ekonomia, me qarkullat pare. Ashtu kështu për e qarkullat ma mirë, sepse për kryan. Nuk është qeveria të edhona i shambull të mirë menaxhimit pareve, me thonë drejtë. Alban, rruga, autostrada, kjo është politika jonë që kemi pasë prej fillimit, do me thonë e kemi ajungë 1.5 miliard euro në rrugë, pare tjera që në kanë meti kemi rritë pagat, dhe tani prapë në rrugë, do me thonë politika që janë rrugë, paga rrugë, rrugë, paga sektorit publik, gjelanit, po veç paga tani gjelanit, po si tash ka kërkes është, po tash të paradoksalisht në arme një punë me një situatë ku sektori publik e ka pagën dy herë matë masë e so sektori privat, është ju natyrori këto. Sektori privat reflekton në produktivitet, sa i pagun sa mundet, s'ka biznes privat të rral, që s'kish pasjef me rritë pokat, tu e rritë me motivu punëtorin, po këtë rritje bënë basë të mundësive, jo në basë një dëshire. Dhe në sektori publik e ka një pak artificiale të rritë në altë, në anë tjetër kemi arxun 1.5 miliard në projekte shumë të kështushme, kur s'po thamë që s'jënë të nevojshme, rrugët jënë të nevojshme, po shumë të kështushme, dy fysh ma shtrejtë që s'on danimor. Tash kemi me dorë me rinvesin në sudim për rrugë, dhe me po sa shtrejtë kemi paguna dhe sa venet tjera. A është dashë me bo rrugë, gjithë mund është me bo rrugë, por është dashë me bo gjëna tjera. Do më thonë është dashë me bo paralelisht gjitha gjërat. Na kemi investu pare veç me një projekt, si në shpi ku shkon me investu pare me një fush, edhe kemi tash me durnxepa, edhe normalisht je i prirur me pas një shpërthim të migracionit, sepse është ngulfat. O ngulfat sektori privat, ngulfat edhe gjysori, edhe në shëndetësia, edhe edukime, këto e në pasuet edhe një politike gati edhe të veqare të mrapsht ekonomike, që është fokusu në projekte maja, po që s'ka kërfar në ndryshime. Në fund të fundit rruga nuk nga shërben që ose nuk i rrisim dhe biznese, se a rruga tash po i shërben bizneseve t'jashtë me i pru produktit të tëllë, e si kemi fëqizu paralelisht bizneset. Pra ka një fa logike ekonomike që është dashme për cilë që nuk e ndjek. Fes me ty stock marketi u kry, arbresha, specializimi, po bizneset lypin generalizem, lypin gjithë shka, po unë po besoj që ne duke më pregatit për trendet të tarë, nëse këta bizneset kanë qare pa lëviz në antfalëritimi. Edhe fuqia punëtore në fund fundit duke me kryu edhe kërkesën për lojën e fuqis punëtore. Jo me pri që fardojnë bizneset, me pri që fardojnë bizneset, dhe ashtin edhe me edhe drut, me qa, edhe me palu për ta, po të dush më specializu, edhe kam arë kuva që bizneset kanë me kuptu se pas që në modern, në organizim, edhe një dhe nuk kanë me pas rritje. Se bizneset tona kanë trende në qësi për cilën e kanë një farë stagnimi në momentin e pas që e më rrinë një farë rritje standarde dhe nuk rritë në më matutje, që aty në gjecin. Edhe tani hanë prej konkurencës rajonale, normalisht. Po kam arë kuva, kanë me arë njës të ri, gjeneratët të ri, biznesmen të ri, inovatorë që kanë me kuptu që specializimi është qëmësi. Ju tarë duke më eduku për tarë në më liqë përmisimin e edukimit, unë po themin, ne duhet me ndryshu këtë farë strukture edhe
tonën që I edukojmë gjeneratat e tjera. Nuk jam I knaqur me mësimdhënësit që I kena në Kosovë, për shembull. Vetëm mësimdhënës, të që një koleg, nuk kena të knaqur as me veten, as me kolegë që kemi rreth neve. Do të thonë na përprodhojmë njerëz të paditur sepse kemi njerëz që prodhojnë njerëz të paditur si të paditur. Shumë raste janë analfabet. Fatkeqësisht, kjo është pjesë e një sistemi që unë e kam quajtur kapur, është kërë hazu të kapur zaptim, që duhet më zhbu. Do të mendoj këto institucionet e pavarura që janë edukimi, me një agjend pak më Patriotë. Unë do të pak një intervenim vogël te kjo pikë. Unë besoj që mundësi ka shumë për ata që dojnë, pa dashtë më fokusu në dëpsinë dhe sistemit. Kujtani një sanë, unë këmë qenë në zansi Sami Froshit, kemi shku në bra njerët së në shkollë, në shilte, tre vjetë shkollë në zbërës me në këmë kryo atje, dhe në kërë puna më shku në vitë 4, si eksenës ju dhe në në një për 20.000 vite, kom pas vullnetin në dëshime në mëndë dhe për në studiu dhe në vete kom në kom shku si majnire, në dhe në pregambitëm të vërë, në kërësë atje kom fitu. Shë që mundësi që djerë edhe matë në marja, përshka këse në kemi mund është në marë lëndë për Harvardit, pa e pritë shtetit me të avru, henën kursera, bicimi, platforma, më dhe në do të me qenë pak edhe një vetë iniciativë. Po, absolutisht, më problemi kemi që jo shkëllu një farënorë me shosërore, studentave që nuk kërkojnë kualitet, po kërkojnë këndërtën e kualitetit. Në dhëmë të është kemi problem serios, që ka përdojnë studentat? Ata tregu I punës ka me fitru shpejt. Po, shkë kosë e madhe. Po, e madhe. Po, na du të me ndërprej, me ndërhy, me bo një intervenim në sistemin edukimi që mos me leju prodhimin e njerëzve që do me morë letër e jo dije, edhe letra mirët për ti e thunë e uli kriteri nuk e duket kriteri du sa ma shumë shansat prodhimeve ti lotaria të, se nga shta ma da njerë në lejtë. E vrej lëndën, e japë një lëndër marsis dhe punën e parë në vjetësin kër t'i hinë pasë studentë, më dhejnë, e që të provim në sëllabos që shkena me abu, thashë, gjuni sëllabosa. Një për juve nëse bëhet dër mars, edhe ju punësën 68 vetë vetjerë, për mu është okej, thashë ju punani, këshëni sëllabosat, a I njoni kam ju më vërgjën në punë ka 200 euro, kështë që kjo është mindsetit pa tjetër, po mundësi po besoj që janë natë shumë. Edhe një sa që mund me bunë në edukimin e lartë, është me I diversifiku universitetet publike që janë hapsh në përsesin në qytet, në post të përparsive të të regionet. Për shumë Mitrovic, me zhvillu tash metalurgji, në pej turizmin, në gjelan pujësin me siguri. Do industrija duhonit ka qenë atër shumë e zhvillu me për para, du të me këthy atë. Është ose qabrova tekstil. Fatkecështë. Është në? Është në gullfat, fatkecështë. Privatizimin. Po, që s'ka jetë. Po dhe politikave që nuk e lejojnë prodhimin vendor të duhonit më favorizu. Dhe me thonë nuk I logarime prodhut duhonit më rana, ki logarime atje për me importu. Dhe me thonë është një zëngjiri I shumë problemeve që e ngulfat aty në atë qashtje. Pra, ka mundësi të përmërsimit edhe në thashtë dhe me I vendosë disa diploma në dërmjetme që I aftësoj njerës, me mësu, me boza në tli. Edhe ka zmenë në fond, ta është më përme që më drejtë, këm pas po për I qetave, po është gjithë, sincerisht, personale, mos më marrë me politikë, do më dhënë nuk të marrë dhe edhe në fazën e bindis vetët që do të më marrë me politikë. Do të me bindë erë vetën që vjavlenë më marrë me politikë, është diçka që apo do me ndjekë, nuk më marrë në atë pozicionë ndë. Në moment... Që fjolla e ndërë është prejse, apo? Po gjërë, mundët me qenë të ardhën, po nuk po thëmë që pëjmë bjullë rrugë të aktivizimit politikë, ma për para kësha pas qef me qenë një farë dhënje këshillës se sa për fushën që e një, se sa me dollë me bo populizëm edhe me shqitë edhe ndoshtë gjithë këtë bagash që shka ndodhë të në Kosovë. Je të na... Je overkohë dhe në falit për më konë kështë të vërdojë. Si. Po, që që në thashtë të njerë, ideja është... Ideja... Kom kalu, më që po shumë, më zëtë. Që po ndelë më pora, më zëtë. Ideja është që me ushqy një mos kritike e njerëzve që menojnë ose që guzojnë e menu ose që stutën e menu e kush vjen tjetër ma që sa mos kritike, a vjone, a vjen ti, a vjen dikush tjetër I treti, nuk ka sinqerisht rëndësi. Për dhe risos ka hilja dhe ka guzim dhe ka mendim të lirë që kjo është ka dhëtë me ndërtu të sash. Unë për momentin njëm shumë komfort në punën që e bëj, pa hilje, me pavarësi edhe pa na e farë Shqeqa, nuk është tash edhe këtë kush me thonë dhështë me posë përgjithsi, edhe hajde tash, nëse ne ndoshtë avem përgjithsia, nuk kom po asë vetën taftë me kontributit që kam e ndryshu që tash, që duhet me posë edhe një sistem që I punon përbashkët, të I pa diova merë një ministri, e punon një ministri, e atje dikush tjetër e merë një tender 6 milion. Apo këpëta, nuk ka ota në këtu punë, duhet me posë një sistem që duhet më njësë, duhet me posë
nëse një ofertë në botë gati, mi kalzu njerëzve për shka shëndrënti, me projektu vetën, në gada lështë. Mirë, falimderit shumë. Falimderit. Për krejtë këtat, falimderoj me dhe për punën që bënë, edhe ju dhe instituti, edhe nësoj që, po thëmë, kemi pas një bashkëpunim shumë më tafërt edhe gjithmonë në të mirën e një bashkëpunimit për gjithë shumë për flasë. Dhe nami jesim besoj të hapër, edhe si ju si institut, për dhe nësi i CK, për krejt ju dhe për gjithë këshilë, apo... Edhe se cili për këtune në shumë, se këpa diçka që instituti mundet me ndimu, ndinu të lirë me ardhë, me kërku, dhe po besoj që kemi një ekip që mundet me dalë në asistencë për gjëra që jemi kompetent. Atëherë për fund, dështë me bu një fotografi krejt për bashkë, nëse e kemi si... Krija, hajde pra. Faleminderit shumë.